besoj se kemi qenë dhe jemi shumë të qartë në të gjitha çështjet kundër genocidit, kudo ku ai është shfaqur, kundër urrëties etnike, kundër diskriminimit të që u bëhet pakicave, kudo, dhe pas diskutim është interesi ynë të vazhdojmë të linjë. Por, me rëndësishme se çdo gjë është të jemi në koordinim, në bashkëpunim të ngushtë me qeverinë e Kosovës. Në çdo hap që hedhim, përsa i takon bashkëpunimit rajonal. Pa dyshim edhe me gjithë qeveritë e vendeve të tjera në rajonin tonë. Por kjo është vendimtare. Së dyti, duhet bëjmë të qartë dhe të mos bëjmë avokatinë këtyre politikave destruktive të Beogradit ndaj Kosovës dhe rajonit tonë, dhe duhet bëjmë qartë kudo se si ky vend që ka marrë leadershipin të tashtuquajtur Ballkani i hapur bëhet pengesë për të respektuar marrëveshjet që kanë bazë lëvizjen e lirë të qytetarëve, të mallrave e tjerë. Pra marrëveshje që i ka firmosur vetë. Vetëm kjo, po janë edhe shumë marrëveshje të tjera që kanë të bëjnë me garantimin e drejtave themelore të njeriut, pavarësisht nga përkatësia etnike, janë shqiptarë apo janë serbë apo janë komsi të tjera, të cilat ky vend duhet t'rregojë që është një vend që është ndarë nga e kaluara, është një vend i vërtet evropian, është një vend i cili shërben stabilitetit të rajonit tonë.